në studio kam kënaqësinë të kem të ftuar përfaqësues të shoqatës humanitare Feniks nga Ferisaj. Është Milajmi Asharit dhe Sadik Sadiku. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se gjetëm. Kem kënaqësi shembull që i vim në televizion ju, me të vërtetë keni bënë një punë shumë të madhe. Po mas ishte televizionin s'kesh mujt në ardhe deri këtu. Ju përshëndes shumë. Faleminderit, kënaqësia është edhe jona. Edhe këtë vit Baca Milajm po vazhdon aksioni për ndërtimin e shtëpive për familjet që janë në nevojë. Po gati për çdo vit kena punuar, dhe jemi duke punuar, tash për tash te shtëpi kena përfunduar për këtë vit. Kurse tash fillojmë shtëpinë e mëon, mirë po edhe koha pak nuk pranon e premton, jemi pak mbrapa nga viti i kaluar ka shkuar 24 shtëpi në vit. Kurse ky vit po më duket se nuk do të shkon çast shumë, për arsye se edhe mbotën s'na kanë premtuar, po edhe drejtë me të thonë shembull tash për tash te kena mri dhe këtu. Kemi kënaqësinë shumë të punojmë me këtë popull, ky popull është shumë solidar, po do ta kenë edhe prishin, ashtu si duhet. Ne si shoqat Feniks kur kena filluar me të vërtetë shembull kena bën një punë, po nuk kena menduar që do të shkojmë kaq gjatë, se kena filluar kështu me pak 2-3 shtëpi, po kur e pam se shembull do të shkon mirë, atëherë ulëm Sadik e shumë shok tjerë dhe e formum shoqatën humanitare Feniks. Këtë shoqat emrin e ka emëruar Sadik. A e keni ditur se sa është e thellë nevoja e qytetarëve për Po për fillim ne nuk kemi menduar që ka s'kam nevojë që ka shumë afrallak, që ka pas nevojë për një ndihmë. Mirë po duke punuar po se me të thënë kanë shumë raste që kanë nevojë për një ndihmë bile me stre. Edhe për ata dhe na regjistrum shoqatën, kur regjistrum shoqatën për shumë shema si populli ka nevojë të ndihmojë, po ka edhe shumë dashamirë që e ndihmojnë si popull, se shumë thojnë njerëz që e bëni parazit. Jo, më një shtëpi se bën parazit. Atë familje nuk e bën parazit, po e pështon nga situata që është duke jetuar. Ata fëmijë kanë dëshirë të jetojnë sikur të fëmijët e gjithë të tjerët, për ata dhe shembull nuk është parazit. Nëse ti vazhdon atë familje ta ndihmosh edhe më të tjerë, atëherë mund të jetë parazit. Po tash për tash shtëpia është nevojë urgjente, sidomos kur ka fëmijë të veç. Nevojë shembull që nuk bën pa mistri. Se shumë fëmijë shembull nuk kanë pas ku të jetojnë, edhe ku të strehojnë, edhe ku të pushojnë, edhe ku të pastrohen. E tash për tash ato familje shembull që kanë ratu zbashku me këtë popull, kryesia e shoqatës Feniks është shumë e kënaqur se më të vërtetë shembull ata fëmijë kur të shohimi na përshëndesin, na thënë shoqata Feniks më shumë se ndoshta nuk ne dinë edhe emrat, po që shoqata Feniks na përçafojnë edhe kjo është shembull që punojmë me këtë popull. Baca Sadik, që nga fillimi keni pas përkrahjen e bashkëqytetarëve për këtë iniciativë të bizneseve, tash në këtë kohë që jemi, nga kush po e gjeni më shumë përkrahje dhe I falenderojmë të gjithë ata donatorë që na kanë përkrahur me ndihmë financiare, po edhe shpirtërisht janë kohë me neve, se e kanë kuptuar që na jemi me një mision shumë human, se ky popull me shekuj ka jetuar në robëri, ka vujt, ka përjetuar gjitha të këqijat. I falenderojmë të gjitha ata që na kanë ndihmuar. I kam këtu në një regjistër disa donatorë pak më dallum I kërkojmë mund të thoni emrat. Falje të gjithë atyre që s'mundemi përmend këtu, po këto janë pak më dallumit. Është në gjatë Berisa Recaj, Zeynep Aliu, këto domethënë që janë nga Iqbal Murseli, Halim Trashupa, Mzim Tazju Maksiti, zona industriale e Shtimit, këta na përkrahën. Edhe një shoqatë grave nga Suedia. Tani është shoqata e grave nga Suedia, nga Kanada, donator nga Zvica, Suedia, ata të gjithë janë donatorët e shoqatës humanitare Feniks. I falenderoj që këtu dhe ju dëshiroj atyre çdo të mirë, sepse na kanë përkrahur me ndihmë financiare me një sasi bukur të madhe të hollave. Po, me cilat ju keni ndërtuar këto shtëpi që
i përmende pak më herët. Po pas sa të ki përmenit e sot dallume, këto metët shto janë pak ma dallume, se me gjithë se kemi shumë nga shumë donatorë të tjerë, me këtë shumën që i kanë dhënë këto shoqata nuk janë ndoshta bashkë së ato, po kemi përkrahjen shembull Ferizaj e kemi Eliabin i cili është i dalluar, Maksitin e kemi shtime që është me suvatim. Ai për çdo vite ka 3.000 euro në qet material suvatim për çdo vit. Kurse këtë vit edhe në shtëpi është e marruar me një familje e cila shembull ka nevojë për të ndihmuar në fshatin Rakaj. Edhe kështu që këto janë pak dalluar në Ferizaj. Eliabi shembull këtë vit gjithherë kanë datu ka 6 shtëpi, kurse këtë vit ka filluar në 7 shtëpi me neve, edhe një familje do me ratue me një banesë deri në 30.000 euro. Bile bisedu me ta, tha nëse mund me gjithë një banesë dikon të 30.000 euro, në 70 metra katror, do të rahet një familje. Nuk e di se cila familje është, se kom pyet se cila familje do tjetë, po sigurisht është një familje që e meriton dhe ka dëshirë të ratoj, se nuk ka vend. Ai me pas vend, për ato konë ma let me marrë një shtëpi, se sa me marrë një banesë. Mirë po ka dëshirë të ndihmoj. Kemi shumë, edhe shumë kërkesa ndashta nga shumë firma tjera, mirë po, pse s'ka ndihmu ato firma, ato është mirë, ju t'i pyetni ato firma. Për shembull, kemi shumë qendra tregtare edhe më të mëdha se Eliabi, që funksionojnë jo vetëm Ferizaj, por në Kosovë. Ne kena bë kërkesa, shumë firma, mirë po, ato që në përgjithës për Eliabi, atër është mirë, mas mirë t'i pyetni ato firma, pse nuk e ndihmojnë shoqatën Fenix, ato do t'i tregojnë për arsye. Bata Sadek jeni zgjeru jo vetëm në Kosovë me këtë iniciativën e juaj, po me sa dim edhe në Shqipëri kohëve të fundit keni fillu aktivitetin tuaj, keni ndihmu disa familje apo një? Në qytetin e Koprikut, për te i Shkodrës, është ndihmu një familje me jetima, aty në faskesi rrugore ju kam i baba, aty në fëmijëve. Shoqata e Gravet, Forumi i Gravet, Suedis, kanë grumbullu mjetë financiare, edhe aty është bën një ndërtim, ju ka bën një shtëpi e mirë, po ndërtimi i shtëpisë, ju ka bën një shtëpi e mirë, me gjitha pajiset familjare. Si arrit të lidheni me atë familje? Kërkesat vinin nga atje, apo ju vetë i gjetët? Kërkesa ishte e tyne. Ata ju drejtun juve? Ata kanë hetu këtë rast, kanë zbulu këtë familje me jetima, kështu që na nuk mojtëm me kundërshtu ato kërkesat e shoqatës Gravën nga Suedia. Me gjithë një relacion bukuri i larg, Ferizaj Koprik, udhësimi shumë i gjatë, po me gjithatë ja dolëm atë familje të bëjmë me strej. Keni kërkesa tjera, pa ta mirëm nga Shqipëria ose nga qytetet tjera? Kërkesa ko, po këtë rastin që përmeni Basadik, Fatime Nuni nga Suedia është udhëhese e forumit gruas nga gjitha diaspora shqiptare, ku janë mas pak të 50.000 anëtare, dhe aja me thretë të Basimnem të kemi një rast shumë të ranë në Shqipëri, po ne e kena grumbullu mjetët, po kemi dëshirë shembull nga ju ta ndërtoni shtëpi. Me të shembull na nuk mund të ta refuzojmë, se është kënaqësi e madhe me punu me ato femra shqiptare që ndihmojnë shoqatën Fenix, edhe e morëm atë iniciativë, shkuam atje, po më rastin shumë tronë se ishin 4 jetima, 4 fëmijë ishin shumë smut, po më dhe ishin po ishin shembull pas strej. Atëre shkuam me na e gjetëm një banesë atje, me punëtor kena banu 9 ditë atje dhe kena ndërtu shtëpinë. Sfundit shembull kanë ardhur nga ato motat tona kanë ardhur në vend gjarë se kanë posë, shoh punu tek punu, janë do shumë tepër të kënaqshëm. Dhe kështu që kërkesat më shumë të shasi po shkojnë në për ato firmat e mëdha, sikur është Eliabi që është, ai e përcakton familjen e vet. Po, ai përcakton. Shumë njerëz shkojnë te Eliabi, kërkojnë shembull për ndihmë. Ai e merr 23 familje dhe shkon i viziton të gjitha familjet, ku është më keqi, ai përcakton vet. Tashti ai grumbullon shembull mjetet dhe që i derdh në bank, në çdo familje ka 12.000 euro. Dhe i qëtë shoqatën Fenix e thirë thëtë filan vend të me shkue me ndërtu shtë familje me ratu. Dhe kemi knasi shembull të kishëm na shumë firma suko që kemi Eliabin, për neve ka qenë shumë letë, se me dhe të tash jena metë shumë pak antar, se jemi 6 antar të gjithë, këna punu që 10 vjetë, 11 vjetë vullnetar, po tash se dhije frangën e kemi smut, e cëllë që 5 shtëpi që i lëshojmë,
nuk ka qenë pjesëmarrëse në provimin aty në shtëpive, për arsye që është e smut. Edhe kështu që kena me të pak antarë. Arsim Jakupaj është në Gjermani, edhe ai shembull i ka hallet e veta. Kështu që Ramadan Brisha edhe ai që ashtu me shumë gjëra të veta që mirët. Ali Lipovića që ashtu jena me të veç unë ambasadik, pak e kem pak vështirë, po sot mujmë do ta shtyjmë, nuk do ta lëmë shembull kisha çat më hesht, po ndoshta populli dikur ta kuptoj se edhe na jena lidhur pak. Sigurisht që jeni lodhës edhe mushën e keni shpërndarë, po vullnetin e keni pasur që nga dita e parë dhe vazhdoni ta keni. A keni kërkesa ose cilat janë ato kërkesa më emergjente tash në komunën tonë apo edhe më larg? Batsalik, mund të na thoni cilat janë planet? Në fillim ke mohabeti rreth asaj se a jeni kont vetëdijshëm ju rreth asaj se ka shumë familje që kanë nevojë për ndihmë. Edhe është një fjalë, po do të thotë tërheqni kash dalin gjartë. Na nuk i kemi llogaritë që do të dalin kaq shumë raste familjeve që kanë nevojë pastaj. Po tash është shumë interesant se na i bërmenja që me qëtë aksion do të përfundon. Po dalin për fat keq dalin shumë familje tjera që kanë nevojë. Raste që janë pozita shumë... Edhe ju s'mund të heqni dorë pastaj nga... Edhe kur i shohim ato familje, në gjendje ashtu, na vjen shumë keq edhe ato që kemë mundësi me hinj aty në familjeve për me u bën shtëpiat, nuk mundna me ka vaki për shembull që kemi shkuar ta vizitojmë hiç pa më pas qëndrim që t'ja bëjmë shtëpinë, po kur kemi po në gjendje atë familje, nuk kemi mujt me të heq. Lehtë. Ka shumë raste, për fat keq u shtu kjo pyetje, unë po them që ka shumë familje që kanë nevojë hala për shtëpi. Për çata në fillim deshta me cekat ato se sikur të ishim popull më i organizuar, sikur të ish biznesi i shqiptarëve më human. Unë më merr mendje që më nëna një afati shumë shkurt, asnjë familje s'kishte më met pas tre. Kjo është mendimi im. Kjo është mendimi im. Si mendoni për shembull qytetarët e thjesht mund ta ndihmojnë shoqatën e juaj, sepse bizneset këtu ndoshta e kanë direkt kontaktin me juve, po një qytetar i thjesht çysh mundet më ju ndihmu për shembull me 1 euro ose me 10 euro? Ne edhe shumë herë kanë cekën në televizion e ju, e kemi mas pak të 30.000 familje në Fejzaj. Po 10.000 që pijek me nështë asë me ndimu, po 20.000 familje. Nga njëre boj 20.000, që 2 shtëpi janë mujtë. Shka të me thonë shama për një familje njëre të ndimoj këtë shaqalë. Edhe ato, jemi në gjendje të japë një llogari çdo kuj, se kush kun ata 12 herë se familje. Për arsye se do të shihet vetë se shka u ponu në qatë aktiviti. Thash pak më herët, 24 familje, vitin e kaluar kena ratuar. Nuk janë pak 24 familje. Tash këtë vetë, nuk mujmë e thonë që do të shkojmë qatë shumë. Se pak e thash pak më herët, antarët e shoqatës pak janë largu, po nuk kanë dëshirë të largohen. Është reduktu numri. Rrethonat kanë ardhur aty që nuk kanë mundësi të ndihmojnë. Edhe thash pak më herët që kena metën, edhe veç unë pas Sadik pak mashtire kena. Po ne kemi kënaqësi shumë të madhe, kryesisht shoqatës Fenix, kur ndëgjojmë shembull që ka hyrë të gjithë ndihmat vullnetare të ndihmojnë që jetimat e Ballkanit që punojnë shumë. Ne kemi kënaqësi kur ndëgjojmë shembull që edhe ata kanë marrë iniciativë shumë të mëdha. Dhe kjo është shumë mirë që edhe populli shqiptar pe kupton se edhe hetimat e Ballkanit janë të punoni punë shumë të pashtë. Edhe ne shoqata Fenix që 11 vite që punojmë, ne kemi përkrahje shumë të madhe nga populli, po me njerëz që kanë punë, jo me dallavere. Ato parë shkojnë dia në shoqatën Fenix, populli shqiptar ka kuptuar se më kanë shkuar në vendin e duhur. Sikur që kemi shumë tash pak më të lopën, shumë ata dashamirë motat tona nga Kanada, nga Danimarka, nga Gjermania na kanë ndihmuar shumë herë. Edhe nga Zvisa e kemi përkrahjen e fortë nga Basiregj, Recep Rifati, që dhe shembull ka bën shumë punë për ta ndihmuar shoqatën Fenix me familje, me shokë, me këtë. Dhe kështu që desha më thonë që o boni punë më se tash 10 vite po bën, gati 11 vjet janë bë 226 shtëpi, 226 familje moratu në kompakt. Tash edhe jetimat e Ballkanit kanë marrë iniciativë shumë madhe, kjo është kënaqësi e madhe, shembull që edhe ata e kanë kuptuar se duhet të ndalmin e ndihmë. Ka shumë nevojë. Bojmë kërkesa ndash në telefone shumë, mirë po nuk kemi mundësi këtë të në ndihmë. As sa kemi mundësi, na do të punojmë me nuk na. Po thot pse ka hemor këtë vullnet. Vetë publiku të jep këtë vullnet.
vetë popullit e kemi vënë se kur ti shkon kërkon një ndihmë nga këta donatorë edhe të ndihmojnë, atëherë ti s'ke çfarë pa ndihmu. Sikur që e tham. Ndihesh i obliguar. Vetë e ki obligimin shumë më të madh kur shumë të ndihmon ky popull. Po populli ka kuptuar se shoqata Phoenix ka bën një punë me të kënaqshme edhe ato familja na atu që më së miri, ata fëmijë, shumë fëmijë, me të vërtetë që na përshëndesin rrugëve, ku të na shohin, o kënaqësi e madhe ato fëmijë po. Unë në rast e përmendin në Pleshinj më kon 2 fëmijë po vinë po më çon xhaxhirom, unë isha pas harruar. Tha xhaxhirom na ka harruar, thash valla, ai shpjenja, thash ku na jeni thatë Milaimit. Ai baba tina ishte Milaim, emrin, edhe me të thëshëm për shafun të dët, ishte kënaqësi e madhe. Po pse thash, po thatë Milaimit që ne kemi marrë shtëpinë tha ju. Shoqata Phoenix. Edhe ja kënaqësi e madhe. Sigurisht. E kemi një rast në sfert klinës që tha pasadek që nuk kena shku ndashta me ndihmua se familje. Po kena shku vetëm për ta vizituar. Unë pasadek më të se di frangu. Ishte 15 anëtar familjes ata. Kur shkuam aty me po nuk ishte as dyrë, as detare, as vetësi, as ujë, kur gjoheq. 15 anëtar familjes, baba i tyne ishte veteran i luftës 72 vjeçar. Kurse një djali tina ish mytën post, kish dalë nga shtëpia se i verbër, 23 vjeçar kish dalë në post dhe ish mytën. Tash një djali tjetër 17 vjeçar më vetë ngat, ma mësoj pseudonimin ta xhalom, mos më noni se s'na ma neve kërkosh. A beson që shumë më preka që s'ta mërmenja. E kom marrë telefonin, kom dalë në bërë, edhe kom thirrë vllazninë e basi, Shaban Viqës. Ata në Gjermani që punojnë, janë më të fortë në Gjermani që prishin shtëpia. Nazmia, shaka xhalom, tash çështë jemi të Fërklinës. E rast shumë i rëndë. I cili është me 15 anëtar familjes. Nuk ka as ujë, as WC, as banja, as dyrë, as dritar, as kur gjë, aty jeton njerim. Tash ta shofrafin edhe shedhe vet. Tha 5.000 euro. A besoni? Motër më ka dukë që mi dha 50.000 euro. Që 5.000. Pse e bona sot tash ja qismi kulmin? Tha shedhe bëjmë remet me 5.000 euro. Kena dalë të nënfrejzajmë pas aty ke me se di frongë, kena mbledhë 2.800 euro, më na dite, kena shku të na edhe një katë kena shumë anartë, e kena bon komplet, po kur e kena lëshua shtëpi, familja tyne kanë qaj pikzimit, dhe një grusi i ratë fikt, tha që kur që kom mendu që dhe të kam dhëmë fjetës une. E është një ka si e më është e më të miratu këtë familje, se ata thmi presin për t'i kujna. Mirë, po shamë drejtë, më të thonë pak kam kritika, nga odhesia e lartë, e deri kam poshtë, që kur në herë nuk e thime shoqatën Phoenix me thonë, hej, a jeni për nga kona, shka ka nevoja, tek ka nevoja, hajde për të bisedin zboshë, shka mune punume. Kjo është një maksi e udhëheqës 5 natit deri poshtë, ta thëma, a e shoqarit thëmë dhe haptas, që nuk na kanë ndihmu, ndoshta shumë pak e heq. E cilat janë vështirësi tjera, Baca Sadek nëse mund është më në thonë, që i hasnin teren, ndonjëherë gjatë realizimit të ndonjë projektit, ndonjë shtëpie? Vështirësit nuk ka asnjë punë që nuk ka vështirësi. Sigurisht. Po për çudi në shumicën e raste, fillon një ndërtim për një familje, pastaj për shumë është indikative që në shumicën e rasteve janë kushtet shumë të papërshtatshme për ndërtim aty. Ose qëllon në i farë vendi kodrinor, ose qëllon në i farë vendi lugin me lojq, ose do më thonë në shumicën e rasteve nuk janë kushtet të përshtatshme për... Dhe juve duhet të merrni edhe me përpunimin ndoshta tokës ose përgatitjes vendit. Patjetër do. E se ke Basadik kemi shumë raste na që me të vërtetë shembull është shumë vendi i papërshtatshëm për me ndërtu një shtëpi. Është shumë mirë, po patjetër do të më dhënë ndihmë edhe asaj familje se nuk ka vend. Ne kush kishte vend dikon tjetër, na kishim ndërtuar shtëpi aty. Tana kemi shumë raste shembull që kemi në Kamenis në të ndërtu një shtëpi kogja larg po domethënë. Një orë gjysmë na thonë, një orë gjithë këton, ka qenë një shpenzime të mëdha. Mirë po nga Kanada ato motat tona kanë ndihmuar atë familje dhe shumë shpejt ajo familje do të gëzohet dhe do të vinë shembull ato motat tona do të japin shirsa se ne ata që financojnë ata do japin shirsat. Me përjashtim të Eliabit kur një herë nuk vjen as me të zotë shirsat, as nuk del në publik që kom të po këto, po ne s'kem qare pa e përmenë se me të të ka boni shumë të madhe. Ai nuk vjen kur një herë të të zëjë shirsat. Kur se tjertë nuk vinë, po anë i knasje madhe ata të zëjë shirsat. Jo ne,
Se ata kanë ndjerë njerëzën më të madhe, edhe na kena po punë vullnetare, jena mundues, jena nërë kur, po kënaqësia më e madhe ata që kanë më shumë të mjeti. Aty është mas mjeti. Po shumë raste nuk duhen ja përmend edhe emrin fare. Pse nga Zoti se këtë na kemi nevojë, basi Adem ka qenë ka pason pasis, basi tha faleminderit thashi për animal. Adem demo që kemi antar në deri shoqatës. Thotë ju basi Adem, thotë borxhe kam këto. Po çysh borxh? Thotë më kanë baba amanetet. Thotë çdo vjet me bo bilancin dhe 2% me dazë shatin. Këta kam borxhën e. Nuk e kam diçka, po borxhe kam, më kanë baba amanet se kisha pas kurrë, po tash i kanë 30.000. Kisha kërku ka ky popull. Ta kuptoj se kush e ndihmon ky popull. Po pse mas me shku ndashta edhe ati mi ndihmu ati populli, që ndihmon këtë popull, që nuk del kur në televizion, thotë kam bo këto. Ne do ta marrë me materialin çdo kon, si aty, po pse me shku aty me bani një shitje më të madhe ai se ndihmon. 36 familje ka atu dhe me tash. Nuk kanë pak 36 familje. Ja, zakonisht në Breslan. Që thot pak më herët se shumë firma tjera kanë ndoshta më shumë kapital se Eliabi. Po pse nuk e ndihmojnë ata është mirë ata ti pyetni. Pse nuk e ndihmojnë ka shumë? Se të gjithë shumë firma, të ishin ka 5-6 familje mi rahatue, por ne ka qenë kënaqësi e madhe. Ndoshta kishim pas me bë edhe një ekip edhe më të madh për me punue, se na kemi një ekip. Na tjerë punëtori paguajnë faktikisht se ata kanë familje. Por se ne shoqata Phoenix, që 11 vite kryesia shoqatës nuk morr me rroga. Edhe në fillim kena pas thonë se pse nuk morr me rroga. Dikush thotë ashtu. Po. 6 vjet ka 200 euro atakuar mas pakti. 6 vjet ka 200 euro, 1.200 euro në mujt. Po 12 muj ka 1.200 euro, apo po një shtëpi për një familje? Ne kena shku ka ajoja, që të dalë me ndihmë këtyre kategorive se kena pas punë shumë mirë. Edhe ne kemi disa ende shumë punë mirë, unë pas atë s'kem nevojë për kurrë, po ata antarë që kemi në kryesi shoqatës pak janë diferencuar se kanë nevojë për minimum familjes vet. Se di frongën e kemi shumë smut, pra ata s'ka mujt me dalë me na ndihmu fare deri me ta këtë vit gati se hiç. Shpresoj që vitin tjetër ajo do të bëhet mirë dhe do të jetë krahë jote. Inshallah dëshirohet të do të na derë ndihmë. Basa Sadik po shkojmë drejt fundit, a mund na thoni cilat janë planet afatshkurte që i keni, domethënë deri në fund këtij viti, edhe sa shtëpi keni plan të ndërtoni dhe cilat janë kriteret ose ato kushtet që duhet t'i plotësojë një familje për ta pas për krahin e ju, ose për ta fituar të drejtën për ta gëzuar një shtëpi nga shoqata Phoenix. Po opinioni shoqatës është që të ndihmohen familjet të cilat nuk kanë asnjë të punësuar, si kriter është familjet të cilat kanë një antar ose krye familjare kanë smund, nuk është ndjenjë të kontribuojë për familje. Edhe me jetima. Me jetima edhe familje me jetima. Ato si kriter që nuk kanë mundësi minimale që ata të bëjnë diçka për vete. Aty duhet është më përqendu vëmendjat e antarët e shoqatës që të ndihmohet më shumë të këtyre familjeve që s'kan mundësi as minimale të bëjnë diçka për vete. Cilat sa shtëpi të Milem keni deri në fund vitit në plan apo to nuk mund të thënë sa shtëpi, po tham pak më herët Eliabi ka shtat. 4 në të fillu të Eliabi, 3 kena përfunduar, veç 3 në të përfunduar në shumë, 2 kena rëshu, edhe 4 do të përfundojnë të Eliabi. Këto janë proces, po sigurisht gjatë punës që i punim na, do të dalin edhe shumë shtëpi tjera me ndihmë. Tham pak më herë kriteret e ne shoqatës Phoenix janë përpara ka shkuar nga 1.4 ndoshta, se ka qenë ashtu. Mirë, po nga firma që na kanë kritikuar, kanë pas me arsye, pse po shkonin 1.4, të konë 1.4, rahatoni më shumë familje. Ne kemi projektin 960 me 740, 72 metra katur, nuk është pak, është shumë i përshtatshëm për një familje, dhe kështu që janë kriteret shumë të tilla. Ne kërkojmë nga ato familje kush ka mundësi shem kur fillon shtëpia, nga një antar i familjes, na animon ka pak punëtor fizik, edhe kështu që ka ndoshta dikush na animon, po dikush që s'ka mundësi na animoj se ta pasati që janë smut, edhe do të patjetër na më dalë ndihmë me ato mundësi që i kena. Dhe deri me tash nuk kena dështuar ende. Të gjitha shtëpi që kena ndërtuar deri me tash, asnjë shtëpi nuk na ka dështuar. S'ka ngel Të gjitha kena prodhuar si më së miri. Po me këtë popull, unë i përshëndes të gjithë
tha pas edhe pa kërkesë mujna të përmendmi kush na ka ndihmuar shoqatën Phoenix. Po të gjithë ata donatorë që kanë ndihmuar shoqatën Phoenix, nga këtu i përshëndes zemërsisht edhe inshallah ato familje gjithherë kanë lumturinë e jetë edhe në familje. Sadeka, ke për të shtuar ti diçka në fund krejt? Nuk është numër i vogël i familjeve të cilat e kanë krye familjarin me handicap. Do thonë, edhe kjo është një mrekulli e shoqatës se ka pas kujdeset ndaj tyne rase personale. Është bukur i madh numri i atyre familjeve që kanë krye familjarin ose në antarët familjes me handicap. Unë kisha shtu si në përfundim të këtij emisioni, ju falemnderit shumë se televizionet e kanë bërë një efekt madh, se një punë çfarëdo që është në shërbim popullit me publicitet është ka efektin më të mirë. Është edhe obligimi. Kisha falenderuar në televizionet e Ferizajit për zemërsisht sepse na kanë përkrahur çdo aksion, çdo hap. Dhe televizionet qendrore gjithashtu na kanë përkrahur po jo sa duhet. Kaq kisha thonë, faleminderit shumë. Unë i përshëndes përgjithësisht edhe vetëm të dhon shembull ne pak më herët ju dini se kena citë një libër. Po. Në atë libër janë përfshirën 216 shtëpi. Të gjitha shtëpi që janë ndërtuar komplet ku janë ndërtuar në Shqipëri, në Kosovë, në gjitha diasporën. Janë të dokumentuara aty janë dokumentat me fotografi, me emra, me mbiemra dhe kush ka financuar. Kjo kënaqësi më e madhe se ne mujmë të folë sa do çtu, mirë po libri vetë flet. Shumë herë thonë kështu, jo, deja. Aty është materiali, aty është libri, aty është emri, mbiemri, fshati, ku ndërtuar, kush ka financuar krejt. Kjo kapital shumë i madh, neve na kanë ndihmuar edhe ata, edhe libri me botuar të gjitha këto firma që kanë ndihmuar shoqatën, se ka kushtuar goxha shumë, se 1500 sopa ka 3 euro sa po kushtojnë mas pakti. Dhe më thonë që edhe libri e kanë financuar donatorë që na kanë ndihmuar shoqatën Phoenix. Në atë libër mund ta lexojnë çdo kush. Dhe keni po edhe jo sigurisht, edhe unë kënaqësi e madhe shama që u bëni punë shumë e madhe. Juve ju përshëndes shumë, po edhe këtë popull shama që është shumë solidar, me të kemi kënaqësi që punojmë me këtë popull. Patjetër, ai libër përveç është një dëshmi e transparencës huaj, është edhe një dokument historik që do të ngelet në bibliotekat tona për humanizmin që përfaqëson ky popull. Faleminderit shumë edhe një herë, ju uroj shumë shëndet, punë të mbarë dhe suksese edhe më të mirë. Televizioni juve, të gjitha televizionet që kanë përkrahur me tash. Faleminderit.